Ministri Infrastrukturës Libur Naliu ka vizituar sot urën e Rogovës, e cila pritet të ndërtohet nga qeveria Kosovës përmes një projekti 1 milion euro. Ministri Aliu tha se morën përsipër ndërtimin e urës, pavarësisht që kjo është në kompetencë të komunës së Gjakovës. Meqense është projekt i ndihshëm, e ka marrë përsipër ministria pavarësisht se është në kompetencë të komunës së Gjakovës. Por tash projekti është realizuar. Do të jetë me standarde, tamam që kërkohen, dhe ura do t'i plotësoj kriteret për kërkesat për lëvizjen në të dyja drejtimet, ku pjesa e asfaltit do t'jetë 6 metra. Pra, gjendja tanishme urës, pavarësisht dëmit që ju ka shaktu, ka pasur probleme tjetër që ka qenë ngushtë dhe nuk ka plotësuar nevojat dhe kërkesat e fshatit dhe fshatrave zonës përgjithsisht pas. Tash me këtë projekt e kemi bërë dhe shpallën e tenderit sot dhe po shpresojmë që sa më shpejt të mbyllet dhe të nënshuhet kontrata. Ndërkaq detaje rreth projektit dha zëvendës ministri Hysen Durmishi, i cili para banorëve bëri të ditur se ura do të jetë gjatë 130 metra dhe gjerë 6 metra. Dikon 130 dishka meter është komplet gjatësia e urës. Në profilin tërthor është gjersia e shtresës qarkulluse, asfaltit është 6 metra. Dhe në të dy anët, 4 orë ka 1 meter e gjysë. Do thëtë është 9 metra komplet gjersia e urës. Banorë treguan se ky projekt është jetik për ta. Para luftës popullim ka investu përmi 2 milion e 500 mijë marka, jo veç urën, ujën e pijes, kanalizimin, stacionarin shëndetësor, kemi pas një vullnet hatashëm, jo veç burrat, por edhe gratë. Dy vjetë kryetari komunës ka thonë punë, lemna mu këtë punë, lemna mu po s'ka bo kur gjo. Si pas zyrtarve qeveritarë, ndërtimi urës pritë të përfundoj vitin ardhshëm.